Qyteti i Lezhës ka pika të shumta turistike, por mungesa zyrave të informacionit dhe udhërrëfyesve bën që shumë prej tyre të mos frekuentohen nga turistë që relativisht janë të shumtë në Lezhë. Në ditën ndërkombëtare të turizmit, Bashkia Lezhës në bashkëpunim me zyren e punës njoftuan se do të hapen kurse për udhërrëfyes që turistët që vinë në Lezhë të kenë mundësinë që të njihen nga afër me pika turistike, me historinë dhe traditat e Lezhës. Lezhëa në fakt deri më sot nuk ka patur udhërrëfyes turistik, gjë që i ka munguar, pasi është një ndër promotorët, një ndër format për ta promovuar dhe për ta çuar më përpara turizmin e Lezhës. Më vjen mirë që thirrjes në faqen zyrtare të bashkisë janë përgjigjur shumë aplikues, 17 prej tyre do vazhdojnë trajnimin dhe në fund të 3 mujorit qytonisë në muajin tetor do të certifikohen dhe do të jenë gati për tregun e punës, gjë që shërben shumë mirë dhe si një formë punësimi. Sigurisht që ky është vetëm një projekt, ne kemi po ashtu në muajin tetor do lançohen dhe do promovohen dy pikat, dy zyrat info që do vendosen një në Shëngjin dhe një në Lezhë, të cilat do shërbejnë për informacion, për promovim të turizmit vendas dhe për të informuar turistët që na vizitojnë. Zyra e punës mendoi në bashkëpunim me Bashkinë Lezhë që të organizojnë kursin e guidës turistike. Ky kurs do jetë 3 mujor. E mira këtë kursi të është se të gjithë pjesëmarrësit që bëjnë këtë kurs do ta kenë të sigurt vendin e punës. Pra tregu i punës për këtë kursant do të jetë i kantonit. Lezhëa me pozitën e favorshme gjeografike, me burimet natyrore turistike dhe me numrin e madh të objekteve historike dhe arkeologjike, ka mundësi të mëdha për zhvillimin e turizmit.